Tim Kush shumë... është zonja Rakipe, mendimi parë që të shkon në mendje? Rinia e bukur shumë. Po, e keshi? Rini shumë. Shumë, me gjithë të metat, e, ndoshta vështirësit, e kupton, por e kemi shijuar shumë. A, zotë Ylli, po për ju, gjëja e parë që të shkon në mend kur shikon këtë foto? Këto janë kohë shumë të arta, janë diamant, që kemi pas në dorën tonë, por që nuk kthehen më kurrë. E, kotë nuk thonë në atona, shioni sa jeni të rinë, se jam i lumtur, dashurie pastër. Jam i lumtur për një gjë që kam qenë në kohën, në plejatën, e pedagogëve më të mirë që ka pasur Akademia e Arteve. Si Çezhadeja, Tonin Arapi, Tishdaia, dhe unë ka qenë pedagogë që nuk kthehen më, nuk vinë më Shqipërisë.